Çfarë humbi bota me dobësimin e muslimanëve? Si shndërroi i dërguar i Allahut, rënoja të injorancës në mrekulli njerëzore. Me këtë besim të gjerë dhe të thellë, si dhe këto mësime profetike të urta dhe të arrira, me këtë edukim të denjë dhe të drejtë, me personalitetin unik dhe të rrallë të dërguarit Allahut, me mirësinë e këtij libri hyjnor Kuranit, kësaj mrekullie të gjallë që kur nuk i mbarohen mrekullitë dhe kur nuk i humbasin vlerat, i dërguari Allahut i dha një jetë të re njerëzimit. Ai synoi rezervat dhe burimet njerëzore të cilat ishin katandisur dhe i degdisur si mos më keq ajse askush nuk e dinte se çë vlerë mundet të kishin ato. Madje, as se ku mundet të ishin, ku dihej, pas injoranca dhe mosbesimi i kishin degdisur vërtet keq. Por ja që profeti me lejnë Allahut i gjallëroi ata me besim, duke u dhënë shpirt dhe zemër të re, duke u arigjallëruar edhe një herë ato dhunti të cilat rinin të heshtur e brenda tyre. Pas kësaj, gjithë kujt i dha vendin që i takonte. Tamam sikur të ishte krijuar për të, a thua se vendi më parë kishte qeni boshatisur dhe duke pritur të mbushej dhe t'i plotësoheshin hapësirat, a thua se njeriu kishte qenë diçka e ngurtë, ndërsa tani u kthye në një trup të zhvilluar e të gjallë. A thua se ai kishte qenë i vdekur, i ngrirë, ndërsa tani ishte kthyer në jetë për të shpalosur para botës dëshirat e tij. A thua se kishte qenë i verbër e nuk e dinte rrugën, ndërsa tani u kthye në një komandant sympreht që u prin popujve. A barazohet i vdekuri që ne e ngjallëm dhe i dhamë dritë, me të cilën ecën midis e njerëzve, me atë që është në errësirë e nuk mundet të dalë prej saj? Kësisoj, jo besimtarve u duken të bukura veprat që bëjnë. Ai ju drejtua popullit të humbur arab, por edhe popujve të tjerë veç ti, dhe nuk u vonoi shumë, e bota pa tek ata gjenitë e mrekullive të kohës si dhe të shansit të madh historik. Kështu, për shembull, Umeri, i cili deri para pak kohë ruante edhe vetë e të atit, Katabit, dhe ishte një njeri vrazh dhe i pafrueshëm, e që nuk ishte ndonjë pozitë kush e di se çfarë ndër njerëz, kur ja, e lë botën me gojë hapur me gjenialitetin dhe strategjinë e tij teksa rëzon nga froni perandorët e Persisë dhe të Romës, për të formuar shtetin e Islamit me zotërimet e tyre, duke u akaluar në administrim dhe rregull të përkryer, pa folur për përkushtimin, thjeshtësinë dhe drejtësinë, të cilat akoma edhe sot janë shembull në gojët e njerëzve. Po kështu, i biri Uelidit, që ishte ndër kalorësit më të rrallë të Kurejshëve, një djalosh që aftësitë e tij luftarake ishte i detyruar t'i shpalose në hapësirë të jetë ngushta, vetëm për parinë kurejshite në luftrë fisnore, duke fituar vetëm besimin dhe vlerësimin e tyre, por paritur që bëmat e tij të pushtonin nga dishullin arabik. Por vetëm kur me atë shpatë të shëndritshme hyjnore në duart e tij, teksa ai do të vërsulej si rufeja mbi romakët duke prerë, këtë gjente për para, duke luftuar për qëllimet e larta të Islamit, do të ishte pikrisht kjo që do t'i bënte vend Khalidit në histori. Apo Ebu Ebejda, që e njihnin si njëri të mbarë, besnik dhe të butë, që ju printe grupeve të vogla të muslimanëve kur, ja, a i merë në dorë komandimin e një ushtrie të tërë muslimane, duke përzën Herakliun nga Shami dhe nga tokat e tij të begata, i cili duke hedhur sytë drejt asaj toke thoshte: paqja i qoftë Siris. Lam të mirë, nuk ka më takim me të. Apo Amr ibn Elas, që llogaritej ndër të mençurit e Kurejshëve, të cilët e patën dërguar edhe si përfaqësues të tyre te perandori i Abisinis, për të kthyer muslimanët e ikur atje. Por që kthyer impostor i pashpresë. Kur ja, është po ky që triumfon mbi Egjipt dhe shndërohet një personalitet të vlerësuar dhe me pozitë. Apo Saad ibn Ebi Uekasi, për të cilin
Nuk ishim dëgjuar në historinë arabe të para islamit, që të kishte qenë prirës apo komandant ushtrie. Kur ja, a i merë në dorë qelsat e Madainit të perëndorisë persiane, dhe me emrin e ti sot njihet triumf islam mbi Iran dhe Irak. Apo Selman el Farisi, që ishte i biri i Mubedhanit, në një nga fshatrat e Persis, tek ende i mes sklavërisë dhe vrashdësis, kur ja. Kthehet sërish te populli i tij si sundimtarja e saj perëndorie shtetas i së cilës ishte deri dje. Por me çuditshme është se kjo pozitë nuk ja ndryshoi as pak qëndrimin indiferent dhe asket ndaj kësaj bote, pasi njerëzit e shihnin të jetonte në një kasolle dhe t'i ngarkonte plaçka mbi kurrizë. Apo Bilali nga Abisinia, i cili kishte arritur deri në atë shkallë vlerësimi sa që prirësi besimtarve u merri e thriste i nderuari ynë. Apo Salimi, shërbëtori Ebu Hudejfas, të cilin u merri e shihte të përshtatshëm për ta lënë në krye të muslimanëve kur thoshte, sikur të ishte gjallë, do ta lija pas meje prijes të muslimanëve. Apo Zeid ibn Arithah, që i prindte ushtrisë muslimanëve për në Muatah, ndërkohë që në këtë ushtri kishte të tillë si Xhafer ibn Ebi Talibi, apo Khalid ibn Walidi. Apo i biri Usamah, që i prindte ushtrisë muslimane në të cilën ishin Ebu Bekri dhe Umeri. Me mirësinë e edukimit fetar që vazhdon edhe sot, me mirësinë e thirrjes islame, që ende është në këmbë dhe nuk ka për të rreshtur kur, me këtë mirësi, shteti ka akoma burra, të cilët vënë drejtsinë dhe vazhdojnë të mbjellin mbarësi dhe aftësi. Këtu na shfaqet qytetërimi islam në pamjen e tij të denjë dhe na del përpara syve jeta fetare dhe veçantësitë e saj, të cilat nuk mund të gjesh në asnjë periudhë tjetër të historisë njerëzore. Pra, Muhamedi, paqja e Zotit qoftë mbi të, vendosi çelësin e profecisë mbi kyçin e natyrës njerëzore, duke hapur prej saj të gjitha vlerat dhe thesaret. Forcën e dhuntive, duke goditur për vdekje injorancën dhe duke detyruar botën e vjetër që me lejen e Allahut të marrë një kurs të ri drejtimi dhe të hap një epokë të re dhe të lumtur. Kjo është epoka e Islamit, e cila vazhdon të mbetet shenjë krenarie në ballin e historisë. Epoka e udhëheqjes islame, prijesit të musliman dhe veçantitë e tyre. Muslimanët u shfaqën në sken duke marrë në dorë drejtimin dhe komandimin e botës, pasi i rrëzuan më parë nga froni mbretërit e shturur dhe të sëmurë, të cilët nuk e përdorën si duhej përgjegjësinë drejtuese, përkundrazi, e keq përdorën dhe shpërdoruan ata. Muslimanët u bën prirësit e botës, duke nisur kështu një rrugë të re, të drejtë dhe të mbarë, ndërkohë që i zotronin të gjitha mundësitë dhe aftësitë për të qenë ata prirësit e rinj të botës, garantuesit e shpëtimit dhe të lumturisë së tyre, nën hijen dhe drejtimin e tyre, për arsye se së pari, ata janë zotrues të librit të shpallur dhe ligjit hyjnor, kështu që nuk e konsiderojnë veten ligjvënës për të hartuar ligje dhe dispozita, pasi njeriu mbetet burim injorancës, i gabimeve dhe padrejtësive. Prirësit musliman nuk mundet të zgjedhin për njerëzit politika të verbra dhe dhunues, ndërkohë Allahu i ja ka dhënë atyre dritën me të cilën të ecin ndër njerëz, si dhe ligjin me të cilën të gjykojnë mes tyre. A barazohet i vdekuri që ne ngjallëm dhe i dham dritë me të cilën ecën midis njerëzve me atë që është në errësirë e nuk mundet të dalë prej saj? Kësisoj, jo besimtarve u duken të bukura veprat që bëjnë. El Enam 122. E po kështu, Allahu thot: O besimtar, bëhuni të qëndrueshëm nën urdhrat e Allahut dhe bëhuni dëshmues me drejtësi. Le të mos ju nxisë urrejtja ndaj njerëzve për të bërë padrejtësi. Bëhuni të drejtë, se kjo është më afër devotshmërisë dhe friksojuni Allahut. Pa dyshim, Allahu është i dijshëm për çdo gjë që punoni ju. El Maide 8. Së dyti,
Ata nuk I morën frenat e drejtimit në dorë, pa një edukim moral dhe shpirtëror. Pa një dlirësi të qenjeve të tyre, ndryshe nga shumica e popujve të tjerë si dhe atyre që patën në rastin të ishin sundimtar në të kaluarën, por edhe sot. Madje, duhet thënë se ata për një kohë të gjatë e edukuan në shkollën e të dërguarit të Allahut, nën kujdesin dhe kontrollin e tij të përpikt, që në këtë mënyrë edhe I dlirësonte dhe I edukonte. I mësonte me përkushtim, thjeshtësinë, pastërtinë morale, besnikërinë, sakrificën, vetëm mohimin, frikën ndaj Allahut, mos kërkimin e pushtetit e kështu me radhë. Kështu ai thotë. Jo për Zotin, ne nuk lejojmë që drejtimin të marrë ndonjëri që e kërkon dhe jepet shumë pas tij. Dhe veshët e tyre vazhdojnë të dëgjojnë, sa për shtëpinë e botës tjetër, ne do ta caktojmë atë për ata që nuk kërkojnë as madhështi e as ngatresa në tokë. Përfundimi është për ata që ruhen nga të këqijat. El Kasas 83. Ata nuk silleshin në rreth posteve dhe karigeve siç sillen insektet rreth dritës, përkundrazi, shmangeshin prej tyre dhe ndiheshin rënd kur ju ofendoheshin. Le më të kandidonin për to, duke u paraqitur si të denjë dhe të dlirë për pozitë, duke shpenzuar para pa mas dhe duke ngritur shtabe zgjedhore siç ndodhi rëndom gjithë ju. Përkundër kësaj, nëse atyre ju jepi mundësia për të qenë pushtetar, atë që mundet ta kishin shpenzuar më parë nuk e përdorin në interes të tyre as për të arritur te posti, pasi posti për ta ishte amanet I lidhur në qafë dhe përgjegjësi përpara Allahut, jo ambicie. Apo shpërblim I mundit të tyre, sepse ata janë të ndërgjegjshëm që do të dalin para Allahut për të dhënë llogari për çdo gjë që do të jenë kujdestar të saj, duke kujtuar vazhdimisht fjalën e Allahut. Allahu ju urdhëron që amanetet t'ju aktheni atyre që u përkasin, dhe kur të gjykoni midis njerëzve, të gjykoni drejt. Vërtet, Allahu ju këshillon mrekullueshëm dhe vërtet. Allahu dëgjon çdo gjë dhe vështron të gjitha punët.